Shkolla Alen, me përvojë 10 vjeçare në arsimin parauniversitar, njofton fillimin e regjistrimeve për vitin e ri shkollor 2012-2013. Në shkollën Alen, punon një staf mësimor koherent me zhvillimet kurrikulare shkencore. Nxënësit arsimohen në kushte infrastrukturore moderne dhe me tarifa konkurruese shkollimi. Rezultatet e nxënësve të shkollës Alen janë tregues i një shkolle gjithmonë në progres. Nxënësit tanë janë shpallur fitues në panairet kombëtare, në aktivitetet kulturore artistike, në konkurimin kombëtar për degën ekonomike zhvilluar në Tiranë. Nxënës të shkollës Alen janë bërë pjesë e stafeve akademike universitare si dhe drejtues e specialistë të institucioneve të ndryshme. Shkolla Alen, me punën e mësuesve dhe investimet në infrastrukturë, është kthyer në dritare diturie për arsimin fierak. Kryetari i Bashkisë, zoti Baftjar Zeqja. Prindër, investimi për të ardhmen e fëmijës është i sigurt në shkollën Alen.